Cllevio dëshironte të bëhej pjesë e Big Brother VIP Kosova, jo si banor, por si një personazh I cili donte të surprizonte Stresin me një bluze, gjë e cila nuk është lejuar nga produksioni Big Brother VIP Kosova. Dhe ai nuk ka mundur dot t'ia bëjë dhuratën e tij Stresit, gjë të cilën ai e ka publikuar në profilin e tij në Instagram, gjë të cilën ai e ka publikuar në profilin e tij në TikTok duke treguar dhe njëherë tjetër se çfarë dëshire kishte ai për Stresin t'i bënte një dhuratë dhe çfarë ka bërë produksioni që nuk e ka lejuar atë.